Shpërdorimi me paran publike nga fondi shqiptar i zhvillimit po shtrihet pothuajse në çdo tender. Rasti më i fundit është në tenderin prej 1.7 milion eurosh për instalimin e impianteve të energjisë diellore me qëllim furnizimin me energji të ndërtesave publike apo për ndriçimin rrugor. Në garë marrin pjesë 5 subjekte, ndërkohë që fitues është shpallur bashkimi i operatorëve HTM SHPK dhe BEIS SHPK me një ofertë prej 163.7 milion lekësh ose 1.4 milion euro, dhe që në fakt ka qenë oferta e tretë për nga çmimi. Për para sa janë të renditura oferta e bashkimit të operatorve, kresuar nga Start Co. SHPK, me vlerë 139 milion lek ose 1.2 milion euro, dhe ajo është dhënë nga kompania Sireta SHPK, me vlerë 124.4 milion lek ose 1.25 milion euro. Por edhe pse diferenca në çmim është plot 200.000 euro, me bashkimin e operatorve të shpallur fitues, Fondi Shqiptar i Zhvillimit ka renditur një sër kriteresh që nuk janë përmbushur për të justifikuar skualifikimin. Kriteri i përzgjedhjes së ofertës më të mirë ekonomike nuk merret fare në konsiderat nga institucioni i drejtuar nga Dritana Golli, edhe pse ai është kriteri kryesor i përzgjedhjes së fituesve në garat e prokurimeve publike. Dyshimet janë se pas çdo tenderi ka një fitues të paracaktuar. Ironia në rastin më të fundit qëndron në faktin se qëllimi i vendosjes së paneleve diellore në institucione publike është kursimi i energjisë dhe përjedhoi edhe i parave. Ndërkohë Fondi Shqiptar i Zhvillimit, me një të rënd të lapsit, shpenzon 200.000 euro më shumë për të përzgjedhur një ofertë më të shtrenjtë se ato që ishin më të leverdisshme.